Mitropolia e Shenjtë që në fillim të javës së parë të Krishtmës dhe deri në javën e 5, Zotë Premte ka kryer shërbesën e himit akatist. Në javën e 4, mesha është mbajtur në kishën e profetit Ilia, ku morën pjesë qindra besimtar ortodoks. Himni akathist i kushtohet të tërë Shenjtës Hyllind Ses Mari dhe ungjillizimit të saj. Himni akathist është ura lise mes Perëndisë dhe njerëzve në tokë. Himni akathist është një nga himnet e himneve, si mund të thuhet, dhe është shumë i ershëm. Ai zë fill që në shekullin e 7 dhe vazhdon deri në ditët e sotme. Edhe fjalët brillante që thuhen në këtë himn janë të tilla. Në qovë se do të zbërthenim një nga një këto fjalë, do të ishim vërtet shumë të mëdha. Eshte vetë një grua që merë këtë shpegim për Zotin Perëndin tonë. Sepse ajo u gjente e tilë për të adhen këtë lajmë të mirë dhe për të ju përkushtuar të rësisht Perëndisë. E veçanta e imnit akathist eshte sepse besimtarët vetë fjala himë akathist, do të thotë të qëndrosh në këmbë. Sepse ti këndosh me ato fjalë që thamë pak më lartë shëmërisë, duhet të kuptosh se pse i këndojmë këtë himn kaq të madh. Java e 5 e himnit akathist do të zhvillohet në kishën Burimi e Dhënës.